Rama godetësërisht dhe live në televizion me mjekër të barë dhe tuta sportive. Kryeministri Edi Rama është padyshim një nga kryeministrat më të përfolur ndonjëherë në Shqipëri. Kjo jo vetëm falë karierës dhe angazhimit të tij në politikë, por dhe për shkak të paraqitjes gati-gati jo të zakonshme për një post të lartë si kryeministër. Edhe mbrëmjen e sotme, Zoti Rama ka habitur ndjekësit e tij teksa është shfaqur në media gjatë një interviste me mjekër të bardhë dhe tuta sportive.